Konsumi i drogës nga zyrtarët serb komunal të Leposavicit, pamjetet të cilave nacionali i publikoi gjatë gjithë javës, nuk ka lënë pa efekte. Madje, kjo shkaktonte sjellje të çuditshme tek disa prej punëtorëve. Nga disa pamjet të nacionales, shihen sjelljet e tyre. E kur nuk ishin në ndikimin e narkotikëve, ata zgjedhnin mënyra të tjera për ta kaluar kohën e lirë. Dikush luante Counter-Strike. Në mesin e tyre duke të jetë edhe djali i zëvendës ministrit Radojca Radomirović, Nikola, që është drejtor për administratë në komunën e Leposavicit. E kur nuk luanin Counter-Strike, punëtorët e kalonin kohën duke luajtur me letra. Ama me në sezi në atë mire që kanë. Një zërë atë mire që sërëtës. Na. Një, të qytetë në anë... Igrët e u polu të ljudi, anë u pare vërëtë shtë atje. Da se brinete, bit ćemo ga tu na krevet ovaj tamo poljupci. Poljupčići. Kur kishte pak momente relaksi, antarët e kabinetit të lulzim hetemit në zyrë, bashkë me zëvendës ministrin Radomirović e zyrtarët e tjerë serb, pinin edhe pak raki. Nacionale gjatë gjithë javës ka publikuar video incizime lidhur me konsumimin e drogës nga zyrtarë të lartë serb të komunës e Leposavicit. Gjithashtu kemi publikuar edhe audio incizime ku është i përfshirë zëvendës ministri për komunitetet dhe kthim, Radojca Radomirović. Shteti është vënë në lëvizje. Nënkryetarja Leposavicit Dragana Miletić u shkarkua dhe nisën hetimet për konsumimin e lëndëve narkotike.